Mirë se erdhët në këndin ton të gatimit dhe sigurisht nuk mund të mungon të atmosfera e ditës së verës edhe në studion dhe në kuzhinën ton. Mirë mëngjesi zonja Vjollca dhe gëzuar. Mirëmëngjes Niki, gëzuar ty në ratë. Faleminderit gjithashtu. Dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Në kudo që në ndjekin. Qytetit Elbasanit, ku unë edhe jam mbritur. Edhe i di shumë mirë traditat e festës. Po, ju uroj festën dhe ju ecni një vit i mbarë. Kudo që jeni. Simbolika është më se e kuptueshme, të gjithë festojnë, të gjithë krijojnë ato ritualin e duhur të kësaj dite. Po. Verorët që të shoh që e ke vendosur. Unë kam vendosur që ndat një xhanë, se ne po, vendosim ju ortodoksë ashtu e keni. Në mars, ndërsa ne vendosim. Gjithsesi ne vendosim edhe ka raste që vendosim në datë 14. Shumë. Lulet po ashtu, vezët, arrat, ballokumet, ballokumet e qytetit Elbasanit nuk e kanë lënë për sot. I ka bërë ditë më parë. Gjithjavën përgatiten zonjat. Po, fillon festa ditë më parë pikërisht duke gatuar ëmbërsirën tradicionale të qytetit Elbasanit që janë bollokumet. Bëhen kudo bollokume, po këto të Elbasanit se që kanë një sekret që nuk besoj se e ndajnë shumë të tjerët. Janë jo, e ndajnë, janë paqëdashës, janë bollokume nga Elbasani. Veç kanë artin e vet, kanë sekretet e veta. Ne sot nuk do të bëjmë bollokume, kemi bërë herë tjetër, kemi pas të ftuar që na i kanë gatuar tradicionalisht siç duhet. Duhet një enë e madhe bakri një herë, po. Dhe të përvesh shmëngët, jo vetëm e zonja shtëpis, po dhe të gjithë çfarë janë që ti trazojnë mirë. Jo me rrasë elektrike, ma dje mirë është me dorë që temperatura e trupit 36 gradë të vazhdoj dhe të transmetoj temperaturën që nuk duhet bjeri asë në pras një moment gjatë kohës që trazojnë. Pra përsisht me bollokumet, aty afër ne do të bëjmë sot një revanim e miel misri. Dhe unë kam ardhur shumë herët, nuk më ndimoj asë një. Se këto çunat ishin ke kafja për hirë të së vërtetës. Po, kështu që kam filluar vetë dhe po trazoj sheqerin me 200 gram gjalp, pra 500 gram sheqer dhe 200 gram gjalp të shkrir. E kam shkrir, e kam kulluar, gjalpi do tjetë i freskët dhe me sheqerin e kompanisë të utëra, kristal, unë e kam trazuar dhe shiko sa është rritur volumi i sheqerit dhe i gjalpit. Pra, po thuaj se tasi është të mbushur plot. Po, tani çuna është bërë si ajo marenga. Kanë dëmuar fare nuk ta tregojnë. Fare nuk do an hiç. Për zgjedhjen që po bën. Atëherë, tani ka ardhur momenti që ne një nga një do të shtojmë 4 kokra vezë, do të shtojmë njërë një kokër, ja e kam nxjerr lugën iki, do të shtojmë njërë një kokër, do të atrazojmë dhe risa të përthite dhe jetë e trazuar mirë, po edhe një qik të barë, nuk ka problem. Ja. Ha, s'ka problem, ha, jashtë. Në bëjmë kështu. Ja, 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 ja. E trazojnë, ka një fillon... Ka një nga një vetë, fillon, po. Fillon dhe lëshohet pak masa e kremit që këshim përgatitur. Pra, veza, më falë, gjalpi dhe sheqerin do të rrihen deri sa kur t'i bashkojmë ne të dyja gishtat, të bëjt si qam qakiz. A, oke, okay. Në gjithim, pra. Ja, shikon, ndryshe do të pritaj. Tani, këtu kemi shohim që, ja, po them dhe ingredientet, jo, jo, do të trazuar edhe që kënja. Do të trazuar dhe 3 minuta, ndajt njëra tjetërës. Njëra tjetërës. Dhe të tjera publicitare, ne. Ndërku vetëm përbërësit i themi, po. Është revani me mjel misri, gjalp 200 gram, po. 500 gram sheqer të uta, po. 4 kokra vez, po. 2 lëvosh nga vez me finj. Pra, kjo është finja, që unë kam kulluar, është hidruri. Hiri, po. Po. Një lukë gjele në një gotë ujë, e hollojmë, e lëmë që të tretet mirë dhe pasaj e kullojmë. Po, dhe 500 gram mjell misrit të uta. Po, ja dhe mjell në misrit e kam super mjell në misrit. Shumë i mirë në fakt për çfarë lloj gatimi mjell i të utës. Ndërkohë, shkëputemi shumë shkurt, vazhdojmë të hedhim vezët ne edhe duke i trazuar me zonjë Vjollca, rikthehemi edhe një herë pas spoteve publicitare. Ne jemi rikthyer, vazhdojmë punën për përgatitjen e revanis me mjell misri, duhet ende punë për të trazuar e për të trazuar me njëra tjetrën, ne kemi edhur 4-4 fshate vezës, njëra pas tjetërës. Tani do të hedhim këtu brënda, 2 lëvoshka, do hedhim njërë njëra, lëvoshka, do më në gjysmën e lëvoshkës, me finjë. Po dhe mbushët pikërish me këtë, është mas kjo që... Po, mas. Idhet pikërish në lëvosh? Mas, do më tëmë është kjo shaj sekreti, që e bën atë brumin të thërmuar, të... Shkrifët, bravo. Të shkrifët, bravo. Përsëri, ra, prap. Po, të më dimosh që... Të ndimoj pak.
pak fare, se dhe ty të dhëm dorën, të hedhim dhe këtë pjesën tjetër, dhe pastaj, duar, do të hedhim shumë pak për vërës. Sa kushton, do thoni juve, 320 lek. Pa, ati që e the që në fillim. E thash që në fillim, që ambisat vërtet do të hamë diçka shumë të shishme, por dhe një kosto shumë të lira. Pra, këto janë gatime tradicionale, që janë vitëm të qytetit e Elbasanit, por që janë të mrekullueshme. Pra, tash i kanë krijuar, dhe pse nuk jetojnë, rrojnë në përmjet këtyre recetave. I kanë trashëguar dhe vazhdojnë të jenë ende në... Dhe kanë qenë mjeshtra të vërtetë, ambisat e Elbasanit gatuajnë shumë. Si i kanë krijuar, se të thuar, si receta, edhe për të shishme, edhe... Bëhet një krem, tamam, si një... Si një sangë, si majonez duke në pamje të parë. Tani, do të mbushim sasin e mjeli. Mjel misri. Kam i gëshërën këtu zagonisht që në, po? Po e gjej. E presi me... 500 gram mjel misri. Po, këtu ka 400 gram. Këto pakot janë 400 gram shë në muzgabërja. 400 gram shë. Po. Pra ndaj, këtë pakot e hedhim pa frikë. Êshtë maj e mjelit e misrit. E vitë gradualisht të fërë? Pa shumë gradualisht të dhe. Mjafton njerë. Pra një pun që ndoshta mund të organizohet dhe mund të bëhet që një natë më përpara, që nesër më në mëgjes pra ditën e verës tjetë gati. Një natë, ndoshta dhe dy natë më përpara. Pa, më thonë që duhet ta mbyllim këtë pjesë. E mbyllim ja këtë pun kemi në tani. Ndërko, thjesht vetëm të ty të regojmë pak për recetën tjetër, që duhet të misi me qepën vetëm, më thë. Për sëri një gatim tradicional të qytetit e Elbasanit, Niki nuk duhet ftohet ajo, hidh një qikë edhe trazoj, pra. Po. Do të hedhim këtu, unë do hedhë 5 lukë, më thënë të drejtën, vaj u liri. Këtu kam vendosur, këtire mishë qingji, dhe poezi. Ka që pas një filozofi tjetër nuk ka këtu. E tregojmë në pjesën tjetër. Qepët do të presë kur janë pjesët e barda në dysh, pra horizontalisht përse gjatë, dhe më pas me një gjatësi 1 cm. Po. Do t'i ka urdis këtu, dhe pastaj pjesën tjetër. Kjo është procesi që do të vazhdoj më tej. Pjesën tjetër do t'a shohim së bashku. E tregojmë në pjesën tjetër, pas fleshit informativ.